Për fat të keq, Shqipëria vazhdon të prodhoj lajme pa fund. Jo vetëm lajme, por skandale të rënda. Patkeqësisht, nuk po vazhdon tre ditë një histori, se po fillon tjetra. Ajo çfarë ndodhi në mbikalimin e Fushkrujës është një përsëritje për të disatën herë që vrasësit i gjejnë të kërkuarit përpara policisë. Kjo është shumë e rëndë, sidomos për ata drejtues policie të asaj zone apo të tjerët që kanë blerë dhe nxjerr vërdall edhe dron për të gjobitur qytetarët. Është shumë e rëndë dhe e turpshme që disa zyrtar policie janë në borderot e kriminalëve që vrasin dhe largohen të pashqetësuar. E di, doni emra, po ata janë të vetë identifikueshëm. Janë milionerët e policisë, që dikur kur ishin inspektor apo i hapnin derën e makinës titullarëve, çonin zile në telefon se s'kishin lekë. E sot janë me nga 2 apo 3 shtëpi, makina të mira, orë të shtrenjta e rroba firmato. Shikoni kur dalin për kafe si duken dhe e kuptoni kush janë. Shikoni ata që promovohen e nuk lëvizin edhe pse ndërohet drejtori i policisë. Ja pra, kjo është pasoja. Vriten qytetarë në mes të ditës, në mes të rrugës, me shumë kalimtar dhe ikin pa u shqetësuar. Ndërkohë, policia publikon biografinë e viktimave me vrap. Videt kokain brenda portit. Pasojat po i dëgjoni pas disa ditësh nëse nuk e kanë marrë pronarët. Porti është zonë kufitare, e këta i dutët ta dhjesin sigurinë. Në fakt, prej kohësh siguria është cënuar në vendet kufitare, pasi brenda portit një kompani e një të shpalluri në kërkim për vrasje, prej vitesh furnizon me hidrokarbure mjetet që hyjnë e dalin në port e jo vetëm. Shteti i di të gjitha, policia i di të gjitha, e ne ankohemi si u vodh kokaina. Po ajo, kokain, ka kohë që sillet lirshëm në Shqipëri se rrugët ja ka hapur politika, policia e zyrtarët e portit. Po ka kohë dhe asnjë nuk e vë ujin në zjarë. Spaku paska marri lirbeqja në pyetje. Edhe, aty ishte beqja. Letrat e firmosura për koncensionet aty ishin prej vitesh bashk me kallëzimet. Zëvendës ministrat që firmosën me urdhër të beqjes, kanë kohë që kanë thënë se shefi u kishte thënë që të firmosin. Po Spaku u kujtua pasi u parashkruan disa vepra penale. Kësa i thonë të naroj reforma në drejtësi dhe reformatorët e Spakut. Nga ana tjetër sulmohet shërbimi online i Shqipëris nga hakerat. Po ju e besoni, kujt i duhet Shqipëria? Kujt i duhen informacionet që i gjenë gjithandej, edhe nga patronazhistët? Apo lajmet me spiuna që dolën këto ko, janë pjesë e lojës që vazhdonë, ore. Kjo është pa aftësia atyre që menaxhojnë këto faqe e shërbime online, e që paguen nga taksat e qytetarëve. Pastaj, mos ndoshta në emër të sulmit kibernetik, po fshihet ndonjë skandal i rrjedhjes informacioneve të ndryshme tatimore, hipotekave, e regjistrimeve të pronave, mos ndoshta pas dëmtimeve fizike dhe zhdukjes së regjistrit të pronave, tani edhe ata elektronik, po rregullohen sipas interesave. U arrestuan drejtorët e bashkisë së Lali Puntorit se shisnin tokat e varezave si të ishin pronë tyre. Po Lali Eri e dinte këtë që nuk e kishte lëvizur drejtorin prej kohësh nga ajo detyrë, ku i dorëzonte përqindjet ky drejtori varezave çdo muaj. Dini gjë, ka folur vet ai, se mos është penduar, po Lali Eri, pse nuk flet për këtë skandal të administratës së tij, se ngeli duke folur për të tjerët, të vdekur, pensionist, çobenj, pa akademi, mbledhës kanaçesh na dolën milioner, po shteti ku është? Po këta të Lali Erit, që ja kanë lëshuar këto fonde, dinin gjë se ishin në listën e tyre për banesa sociale, po tatimet, e agjencitë që kontrollojnë këto projekte, çfarë po bënin? Po Spaku, me logjikën penale ndaj Lefter Kokës, pse nuk arrestoi edhe këta të tjerët përdorues në emër të këtyre fakirave? Apo janë lekët e Lali Erit këto? Se po unze Lali, ndërsem prokurorët e Spakit, si që bëri ndaj FSHF-s. Mbyte në plajët shqiptare çdo ditë nga një. Shpallet e ro një djalë që nuk ja doli, pasi shpëtoi vëllan. Kryeministri Rama dhe ministria që ka për detyrë të siguroj jetën e qytetarve në plajë, bëjnë sfilat me lule. Po mirë, a e dini që ministria ka konsumuar vepër penale të shpërdorimit të detyrës me logjikën penale të Sajmir Tahirit që për mua ishte skandal tjetër? Po nuk ju vjen turp, jeni për burg, e ju shkoni sfiloni e mashtroni me një letër, dëshmora Deu, një familje të këputur emocionalisht. Por në Shqipëri, turpet nuk kanë fund.